Kosmaçi është fshati i bashkisëve u ideas në zonën e nën Shkodrës dhe njihet në të gjithë vendin si një ndër zonat më pjellore për produktet bujqësore. Fermerët e kësaj zone historikisht janë marrë me bujqësi dhe toka ka qenë burimi i jetesës së tyre. Si zgjidhje këta të fundit shikojnë gjetjen e tregjeve, magazinimin e ruajtjen e prodhimeve bujqësore dhe stimulimin e prodhimit vendas. 12 kilometër larg nga Shkodra ndodhet fshati Kosmaç. Pjesë e bashkisë Vau Ideas, një zonë me prodhimtari të lartë bujqësore. Fermerët thonë se çdo gjë është bio, megjithatë këta të fundit kërkojnë ngritjen e një pike grumbullimi dhe tregtimi të fruta perimeve. Çka kanë prodhuar më shumë ti këtë vit, fermer? Perime, domate, spec, bishtoj, kastravec. A janë prodhime bio këtu në Kosmaç? Patjetër. Bio janë, po duhet me vunë shteti durrën. Me pru më unën, me ndërku, me trektu, me që u jashtë. Ju në mërë për prodhimet, prodhimet janë bio, sigur da. Pavërës zë mollë në gecë të dëna, shumë një dopë, në të ndreden. Zona e Kosmaçit është shumë në regu më po në kush shkon prodhimi. Për të siguruar prodhim sa më natyral e që jep atyre treg të sigurt, në zonën e nën Shkodrës një pjesë e mirë fermerëve po përdorin plehra organik. Kjo i ka çuar edhe drejt reduktimit të kostove.